Jo, jo, meriton është konkurrenti. Nuk dëgjova. Nëse dëgjova. Si Nuk e di. Më duket konkurrenti fuqishëm, më nuk e di sa mund të duroj. A jep ky tipi që do thyrin në gjatë, kështu jo. Jo, jo. Meriton. Jo. Do mendoj që meriton të përdorë për love stories. Love stories, ja. Po, absolutisht. Do përdorë. Do vitet këtu. Po ja, ne po. Mbritur nga femrat. Disa smolica. Asë një farë. Po, është nice. Është këngëtare, është nga Kosova. E njo, e njini të gjithë se ka e hite në për radio, po mendoj se mund të jetë e fort, Vesa, po. Duke njërë nga... Më falj, Niko, doli... Doli dhe kjone. Pjesën tjetër? E komentoj. Doli dhe kjone. Ose dhe komentoj. E dhja që do kisha veshur diska, like... A, po pra, ja. Këshu e kisha përfituruar të amë. Velvet? Velvet, po, pa dzidza, pa asë një gjë, shumë klasik. Dhe do doja shumë që të ketë, o, Argus Bonja që nga regjizori. Po pra, pra ndaj. Argus Bonja, Zënëson, Eduard, Grisha. Po. Dhe uroj të mbaj këtë gjë edhe në netët në vijim, dhe më thëmë. Këtë stik, këtë... Veshja është super. Na u bashkua vetë Bruno. Hello. Bruno, si e Bruno? Si e? Si e? Si e? Si e? Qa bërë? Shumë mirë, nuk e dija që ishte live të ndrejtën. Ah, ok. Ta një një oftova. Po, jemi live, jemi duke komentuar. Filoj, ja? Nuk e dija se mund nami pak audio të... Po pra, audio në që pak më të lartë. Të televizori. Se po duke të levionë si inteligencë artificiale, që vetëm... Ndoshta e kam bërë, është teknologji e fundit. A thua? Mirë, nuk duket keq edhe në jo, në mënyrën e prezantimit. Është sinqert. Unë kam fare surprizuar, e prisja. Po, s'kem çfarë surprizë. Balen bukur bashkë. Studion Buqeka. E ti të famshëm, i kini mësuar kush janë, i vetmi që i rezistoi stuhisë së ndryshimeve në kabinet, është ai, një dhe i vetëm... Mirë, të sanë si humorë të një zedë. Pa, kabineti. Qene, e fundin bugur atyre. Shikon? Po, yes. Disi, do toja më pak komode, po nuk e di, në një vënd glamoroz edhe një koltuk të rehatshëm për dhënë opinionet e saj që gjithmonë janë të mprehta siç i kanë dhije, zonjën zotrin, Ori dhe Bi. Wow. Oh, so Besha Ori Niko. Fantastike. Tani. Si që da Besha Niko e Ori? Tani nuk arrita do të shikoj as jumpsuit apo fustan. Sepse kam mbledhur këmbët edhe nuk duket qartë azi, po më pëlqeu detajet e bardhë. Më pëlqen edhe harmonizimi me njëri tjetrin. Vetëm gjë që mua po më gërcet është fustan. E vetëm gjë që mua më gërcet është dhe arbri dhe legioni janë të dy me papionë, më duhet sigur janë. Shefi i kamarjo i kamarierëve me kamarierin, se të ke ka pak më të madhe jaqë. Po, ka vel vetë ka. Kamarieri është është jump speed dhe mua Ori më pëlqen. A që kam bërë. Dhe më pëlqen që janë bardhë dhe zi pothuajse, nuk kanë ngjyra të tjera kolore. Dhe për jashtë ai nuk di. Por kujdoj që shqiptarët e dojnë. Uroj që përmes këtij programi e banorët tregojnë gjëra të larta njerëzore dhe intelektuale për të cilat shpresoj dhe uroj suksese. Dhe dua që të shërbej për të promovuar, të dëgjuar, më duke se gjemë sot. Po, ashtu duke. Në punën tënde si moderatore, si gazetare, her pasere të zhdashur edhe ti të zvendosesh në atë pozicionin dhe njëherë, jo dhe të këndshëm të dhënit opinione, po njëkohësisht edhe me zgjedhjen tënde të karrierës, besoj nga këto komentet e Instagramit të zhbërë disi lëkura show, o do doja unë të t'ishte bërë, si e ndjen atë pojtonin që këtë vit kanë ndryshuar. Shumë të bërë. Edhe e të një po, si unë edhe ti të dy bashkë. Uroj, bëjnis nga fundit, uroj që edhe unë kem një gurë mirë për ty,
edhe janë shumë e lumtur që të rikthehesh në shkëlqimin e kësaj studie të re. Fantastike. Po, e kam menduar. Po isha pa ditë dhe shumë të takë, pa. Rasësishë në po. Arbërit i vështoj, ashtu si që besoja si opinionistë në dy sezonë edhe partë të Big Brother vitë, sa poltrona këtë vitë shumë rehatshme dhe të drejtë dhe shumë rehatshme. Kështu që shpërse të ndi vetëm të kash rehatshme. Qiko, poltrona është rehatshme, po gjëre që do duhet të thomi, nuk të ndë aqë. Absolutisht jo, për qenë shumori. Po të thonë e zi? Jo, se janë të zi, janë do t'jem vish një erët, po nështë ta këtu duke në të zi. Po dhe si kur të zi, ma për qenë shumë. Dhe më se, ra më shëtë cikë shu edhe u hutura. Sa të dojë që unë jam pro në gjyres e zesë, dojë dhe. Edhe pse mendoja që sot ori do të ishte me të shkurtra sepse ka këmbë të shumë të bukura, po. Do ketë do ketë ditë të tjera plot, do ketë të bukura. Është më i madh se sa televizive, është një ngjarje fantastike, kushtarët bëhen bashkë, pavarësisht se e vërtet s'kishte trafik fare jashtë. Po janë duhe, janë duhe në bërë. Ishin me prap ishin këtu. Apo s'ka që ndërë shumë, shumë okej. Rapidisht, e fitoj nga rastit, i uroj shumë fat e gjitha tyre që punojnë për këtë produksion masiv, sepse janë pafundër, është njësoj si një televizion brenda televizionit në një kohë paralele. Ndërkohë, ju tregova shtëpinë, ju tregova se disa banorë presin të hyjnë dhe janë afër shtëpisë, disa të tjerë janë që tani brenda shtëpisë në ambientet e saj. Dhe njëri ndërkohë prej tyre duhet parë se kam bërë po pra do jeti parë që doja që do të meriton do të meriton base meriton ata më dy janë kështu të realizuar meritonin po është në studio atë njëri për jush mos janë këtu një banor pas në fund studio po okay mund të jetë njëri për jush andaj. Po tani që nësa i është aq VIP, gjuna që se njohë këta ta studio. Ka pasur dhe shumë VIP e që janë putër ishë të studio. Që se dinim të ta ishë. Që se dinim të ta ishë. Këte e kanë në më dyshje për surprizë në të studio. Në Shqipëri, në të pak të 20 vite dhe fundit, a i ka bërë tuaj që të gjitha nga programe editore, e spektaklet e në dha të prajtarën. Po. Drini Zesha. Drini Zesha. Po ja u tregoj kështu, Drini Zesha. Pari, pari. Mos putojte që Drini është vesh këta. Drini Zesha. Kam 21 vjeç. A që duke së drimi? Më falë. Duke të duke? Duke, duke. Po ka shumë, ka vite karierë normalisht. Kur ka nisu? Shumë televizionën dhe radion dhe shkeme eksperimentuar shumë. E, dhe unë jam shumë kurioze, së përnajnë. Jo? Ja. Jo, njëm. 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 A tu do kemi edhe një personazh që do komentoj edhe pjesën horoskop me Sandi është Merishel. Oh, do të çojë në gjithë e thotë gjithë. Gjo. Dgjo. Gjo zemra. Gjo zemra. Ajo do përdoret për intrigë sepse dua thot para. Po, po. Tip fallxore. Hajde, suksese, Odri. Suksese, me këmë të djallë, më të harro. Do më thëmë Drini ishte i pari. I pari. I pari i Drini. Qëfarë dhe shbesh Drini me... Me një jacket oversize, më s'ka bërë? Jo, më duhet si ato të doktorve. Operacion, futu të operacion. Jo, që nga jacket oversize? Oversize, është. Më duke se do të gesha dhe në filmë bëja. Edhe, shtu më përme. Mendoj se ka zgjedhur ngjyrën e gabuar. Nuk, ha? Nuk. Në vetë.
kishkan po. Kishkan dhe jam për sigurinë e tjerë. Digjeti se kush do ti vesh? Dishta? Nuk e di këtë vit nëse do ken stilist personal apo nëse kanë një deal televizioni, nuk e di. Po, nuk e di. Personalisht. Po, përçendë shoh edhe kush do veshur në përditshmërisë, normalisht kam përshtypjen që secili do ket. Do ket stilistin e vet. Po kjo gjë xhaketa e kujt mund të jetë? Kujt? Ishte kostum, ishte i veshur e tërë. Kostumi, kush mund ta ketë veshur? Drinin këtu. Duhet të jetë shumë avost, ha? Se di. Si? Shqiptari mos është shumë i madh ai që ka veshur këtë sepse është i gjatë drinin me sa ti. Ja. Më duket se një kostum i Donald Veshë. Si ajo ngjan? Shase Valdrini. Valdrini, mua më duket stili Valdrini. Mbase, nuk i di. Bën sens. Bën sens e Valdrini. Në fakt ky lloj kostumi sikur si qëndron drini. Edhe të mangët. Mos më pëlqeu, jo. Jo, nuk më pëlqeu. Nuk është drini. Më duket shumë modern për drinin, si kostum. Mendoj që edhe mund duhet drinë si shtaca. Mua nuk e di Big Brother. Nuk e di nëse duhet të jam dini. Mua më duhet. Nuk e di po prandaj. Po versaj se zhvet pjesat e barku e nxjerr pak më të fryr, ndërkohë është në siklet dhe besën mbajtja e dorës në të punë, sigurisht tregon që s'është duke të kavishur rrugë dysha më shumë se sa. Yes. Ai ka thënë se kanë thënë ti do ta marrë dorën ashtu më duhet të bësh. Është për fat. Ua, më vrava, më nëzore zorë t'ja. Lëmë për që do t'jo t'jo? Që? Lëmë një kalaj. Lëmë, më të disë. Si në të rënë ka po kromë, më shkëmë. Sa e bugur është ka orë, për zorën. Shumë solare, shumë pozitive. E një forin, si nëse e vërqipu, që kur punonte në qëndët rektare si menager, marketing, po, vite, po, 2011, në diçka tjelë. Do të zbobe. Shumë, gjithmonë, historikisht. Të gjemë pak që po thotë. Nasë më urë të orë. Një ndetë emocionale që në misjes dhe ishte e pak dhënde dhe gjante disi teatrale që ishte njësë televizionet, më duha besonit, por të janë Big Brother të ndërpret një komunikimi në mes në qëtë gjë dhe në të gjithë shumë forse nga vazhdua për para për flasë për ata që dhjë vërtet të shionë si do dhe të shionë televizionet dhe unë hytë besur të ka njërës që që kam lërë gjithë gjë pas të kam lërë në vëshën të dy njërës që janë të mamë shtrejntës, që janë nëna dhe mamë. Iu drini hyri para drini hyri para më ndë vjet kush ka hyri pari? Vjet i pari. Ah, nuk e mbaj më. Mos ka qen femër? Oa, Olta. Vjet duke qenë Olta. Olta, duke qenë Olta që jaj. Është një mit ton për ta që jemi të parët. Dali të fundit. Jo, dali të fundit në shtëpi atë. Po, se ka hyrë lirë. Shumë e bukur kjo pjesë, a? Që çka ka qenë për shumë kohë. Tani atë sam plana me komentosh shtëpi me Dhe tani po shof po hyri me këmbën e tjetër. Më pëlqeu shumë, supersticioz. Shumë kontemporane. Vjet ka pas shumë gjëra të forta. Po pra, nuk mua me këtë kostum duket shumë në siklet. Jo, oh, sa nice shpia. Shumë nice shpia. Oh, sa bukur dhe kjo pjesa këtu. Orientale. Stil oriental. Mund të. Pak si etro, ajo pjesa e lartë me. Po, pra banjot kështu që duken. E pa ajo është Me rrugë banjo. Një kërkes të ndryshojnë. Po pra, jemi në kohë, është dita këtu. O, sa bukur, më avam për qega. Më duke që kësi mama me hapsirë, me dritë. Në
Fantastike. Është për folur, ë? I, pas ka ngjyrë pastel, po ti vësh re? Si nuk është e përfolur, është tim. Si emër? E kishte dalë. Drini? Po, po. E kishte dalë në fundi. Jo, tani, do të të fundit. Po. Po, nu jetë ngjyrat forta. Po ishe bre dorën nga aty. Po pse mba në dorën, ishe kudur kopsa? Shumë se flet. Më sikur dëgjova që do kishim dhe pishin të mbrot, e pra. Po mirë, priti të tirët aty. Interesant që nga toaleti që dikush i dalë dhe ti rrihesh ikonat. Po pra, në vetëm ri priti aty. Ti lash dhe ti rri atë mirona. Po, popcorn gjëra, po. Që më po shohim film për momentin. Se shumë e bukur dhe ka pozat që si detaj, po. Pyete pak të lutem se mbanë të dorësh. Po, ranë e bëri për fat. Të lutem. Na e shkoj që ti na e shkoj. Jo, jo, jo. Jo, që po. Po, po. Të dëgjojmë. Na dëgjojmë me sa duhet. Kabe vero bisharën. Pa materiali. Prit. A, e gjeta. Wow. E gjeta. Isha përmendur tek lista? Ja, me sigurisht që do kërkoj, do krijoj zhurmë. Nuk e çike. Unë kam dëgjuar, në fakt. Se një fare? Po. Oversize dhe që i ka në modë. Në modë, shumë. E pas ka bëm fjallë me drinin. Po, një. E pare dhe dyti ka njërë oversize. Po. Prezentimin, pak. Ka prezentimin shumë. Sa bukur video këtë vit. Shumë kualitet. Mhm. Dy personazhe televiziv, të dy të Top Channel, por që kanë shkuar kanë qenë televizionet tjera. Nuk e di tani nga bëhet, por që ka qenë tek Euronews-i. Po, bravo. Yes. Edhe të rinjë po është dhe ishte ke atë dy CNN-i. Që që të dy kanë qenë të rrimen Top Channel dhe kanë shkuar janë i të rrështë kërështë Top Channel. Që të dhëtë që? Rruga për të rrëkyrë në të ti. Rruga në hapur dhe dera është hapur. Dhe gjithë mund ka lënë nga Big Brother. Pra vitin tjetër në të dy do ikim. Dhe vitin tjetër të dy në Big Brother dhe mas Big Brotherit
Aty dhe topi. Niko, ty ta kanë bërë si ofertë? Këtë vit jo. Jo. Se më ta thoja, dhe më thëmë. Këtë vit... Po. Dhe tek njëshi dhe tek dyshi. Tek dyshi kisha arsyet forte. Te i treti do pranoj. Po, tek e treta më ndohet do pranoja. Për bëndë që ta një parapit. Më dëgjoni? Gjitha të video që ka bërë në TikTok. Dhe dëgjojmë, dhe dëgjojmë. Shumë shpejt dhe dëgjojmë. Shumë shpejt të... Po, pute. Po dhe mundet. Shumë shpejt të më dëgjoni. Tam, tam. Do hysh të më tam. Së di pëse kjo më duke shumë personaj që i fort.